psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 15, i shkruar në shtyll, i Davidit. Ruam, o Zot, se shpresova te ti. I thash Zotit, ti e Zoti im, se nuk ke nevoj për të mirat e mia. Zoti bëri mrekulli në shenjtorët që janë në tokën e ti, tek ata janë gjithë vullnetet e ti. U shumuan dobësit e tyre. Pas këtyre rendën, nuk do t'i pranoj mbledhjet e tyre të ndotura prej gjakrash, as do t'i kujtoj me buzët e mia emrat e tyre. Zoti është pjesa e trashëgimit tim edhe e kupësime. Ti je ai që do të më japësh trashëgimin tim. Shortet më ran në vendet më të mira dhe ja trashëgimi im është fort i mirë. Do ta bekoj Zotin që më urtësoi madje edhe natën, më mësuan veshkat e mia. Zotin e shoh gjithnjë për para syve, se është në të djathtën time që të mos lëkundem. Për këtë u gëzua zemra ime edhe u ngazëllua gjuha ime. Edhe për më tepër, trupi im do të banoj në shpresë, se nuk do të braktisësh shpirtin tim në hadh, as do të lësh të shenjtin tëndë të shikoj prishje. Më bëre të njohura udhë jete, do të më mbushësh me ngazëllim me fytyrën tënde. Në të djathtën tënde ka gëzime deri në fund. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David. Dëgjuat psalmin 15.